pedagog në universitetet amerikane, kjo tregon vitalitetin e popullit shqiptar. Edhe për të çuditur është, shqiptarët kur janë jashtë të gjithë shkëlqejnë, janë vital. Më duket kur jetojnë në Shqipëri, sikur nuk kanë ato cilësi genetike që ka vërtet populli shqiptar. Prandaj kërkohet një reflektim ose duhet një punë më e madhe për të bindur në universitetet tona që studiojnë shumë të rija të reja, që të krijohet ajo bindja që neve jemi një popull vital i barabart, bilim edhe mas edhe pak më e ashtu se popujt e tjerë evropian. Më shumë, kam përshtypje. Po, se popujt e tjerë evropian. Edhe më vjen shumë keq në rastet kur do të jap një shembull pak më vonë, kur neve diskriminohemi në Europë. Edhe shembulli është fare konkret. Pa thënë atë dëshirën e madhe që kemi ne të moshuarit në mënyrë të veçantë që të vim në vendin tonë të rishikojmë. Sepse në moshat tona mund të ikësh papritur në botën tjetër. Kështu që e pash dhe njëherë vendin tim, u kënaqa me bukuritë e vendit tim. Fluturova nga Boston në Frankfurt në mënyrë të shkëtyrë, ato kanë vu Lufthansa, tash i ka vur disa avion të mëdhenj, 400 vendesh, Boeing 747, që bëhet një fluturim një orë më pak, edhe me një komoditet jashtëzakonshëm. Por që ndodhi nga Frankfurti në Tiranë, ishte me të vërtet një gjë, bile mund të përdor fjallën e të mërshme. Unë nisë me një orë vonesë. Duket për shqiptarët, kanë gjep një nga gejtet e bodrumeve të aeroportit Frankfurtit, që është një nga aeroportet më të mëdha në Evropë. Aeroplani që ne fluturuan nuk ishte aeroplani vogël që fluturonte zakonisht në sezionet të dimit, ose më parë kam fluturuar me tonë që janë të një aneksit Lufthansës, Lufthansa Regional, po ishte një aeroplan Airbus 321 me 200 vende. Na kanë dërguar nga i bodrumi me autobusa 10 a 15 minuta larg ku ishte i vendosur aeroplani. Na kanë lënë dhe një 20 minuta në diell, ai nuk ishte bërë aeroplani. Ishin plot 200 persona, fëmi, nëna me fëmi, fëmi të vegjit fare binim latant, që qanin që bënin. Më në fund hypëm në aeroplan. Edhe është e çuditshme, ne shqiptarët, kur jemi këtu, protestojmë për hiç asgjë. Na lanë një orë, jo, pa eksagjeroj tash, po një orë vonesë dhe 20 minuta në diell, asnjëri nuk foli. Më thënë të drejtë, kur po hyja, i them ati që po në prist aty. Po si është mundër, zotëri, i them. Aeroplani 200 vëndësh, pa gejtet ka aeroporti i Frankfurtit për të futur 200 vetë. Me në vetëm për të hytë 200 vetë, duhet nga ti 10 minuta në aeroplan. Kështu që nuk mjaftoj kjo, unë isë me një orë e ca vones, pas taj servirën, do thoni ju qfarë, në dham nga një shishe ujtë të ngërot, jo të ftohet se duket ishi ngërot, ujtë duke nejtë aeroplanin djetë. I thash, po, që është kjo, i thash, dhe ujtë nuk e kemi të ftofët, a ju më mërzit, kjo më pa. Pse, nga Amerika në Frankfurt ishte tjetër gjë në brënda. Tjetër gjë. Ujë ishte i ftohtë pak të. Ma jo, ujë dhe është të gjitha shërbimet e tjera. Do më thënë, e një Itali, e një Itali, po. Trajtimi për ty ishte si për një qytetar të dorës fundit. Unë, ja thash, kjo është një diskriminim, ja thash, se në një aeroplan 200 vënd është të mos gjendet një port, një gate në aeroportin e Frankfurti që ka me qindra, ja thash, nuk është e. Po kjo nuk e varet nga ne dhe këte e di, thash, juve, po ju lutem transmitojeni, thash, këte vëreti që bëjnë pasagjerët që i fluturojnë nga Shqipëri. Unë qoftë 200 pasagjerë do këshin folur dhe do këshin ngritur zërin për mënyrën se si trajtohemi, sepse shqiptarët u thonë. Shqiptarët janë paguajnë njësoj, paguajnë njësoj. Diçka do diçka do bëhet. E kam këtë domethënë që neve edhe atje kur duhet vërtet të ngrim zërin ashtu, ne nuk e bëjmë. Atëherë kur s'duhet jemi gati ta bëjmë edhe bëjmë. Të zihemi mundësisht. Të zihemi me njëri tjetërin për radhë. Pastaj, vërejtjen e dytë e kam për aeroportin e Rinasi. Aeroporti Rinasi, që kur është ideuar në fillim, ka qeni gabuar. Për perspektivën, sepse diesh,
perspektiva e zhvillimit të një vëndi që u fut në rrugën e ekonomisë të regut, në rrugën e demokracisë. U bë një aeroport që praktikisht është e zaruar. Do më thënë, nuk kanë kaluar as 20 vjet, më pak se 20 vjet që është ashtu, ai aeroport praktikisht ka nevoj për një rekonstruksion total. Atje duhet pa tjetër një linje dytë. Linjë? Më falë, një... Ndërtesë. Jo, ndërtesë. Pistë e dytë, që të ketë mundësi që edhe në momente kur vinë në kohë shumë të afrë, 2-3 aeroplanat kenë mundësi ullje. Së ndryshë atë i rinë qilë, dhërje pra. Po, dhërinë të presin dhe. Edhe pastaj shërbimi. Ne i të më dhe aty një 20-ca minuta, a më shumë për të prit valichet, sepse këshin arë një kosisht edhe 2 avion tjerë, ishin po thuj se në punë minuta. Shërbimi në Rinas është skandalos. Është skandalos. Nuk e kam këtu, e kam fjallin ke tjetër problem, që më duket një paradoks edhe më duket një vendimi gabuar. Duam të ndërtojmë aeroportet të tjerë. Duam të ndërtojmë aeroport në Vlorë, duam të ndërtojmë aeroport në Sarandë. Nuk e di se në qëfar efektiviteti ekonomik i ka dalë studimi për ndërtimin e një aeroporti në Vlorë e më tej edhe në Sarandë. U rikonstruktu aeroporti i Kuksit, u bën 2 fluturime show, unë s'kam dëgjuar që këtë pas fluturime. Ka fluturime. Unë vetë jam në kontakt me njerës që ven e vinë me biletat lira. Sa fluturime në ditë ka? Nuk e di, se kam i den. Di që ka shumë fluturime, më tregoj njerës që vinë në Kukës. Qofshe i gabuar. Nësa në Vlorë, gjithashtu, nuk e di efektivitetin ekonomik, po jam e sigur që një aeroport në Vlorë do e bënd të qytetin të shpërthente për afërsin me turizmin. Gjithësësi, unë s'jam e në miste. Vlora ka portë. Ka dhe atë fatin që është thelsia e detit në portin e Vlorës është naturale. Unë mendoj që një rekonstruksion i vogël i portit Vlorës mund të bënte ardhjen e mjat kroqerave direkt në Vlorë. Turistët që vinë në Shqipëri, unë mendoj që pa tjetër duan të shikojnë Tiranën. Pa tjetër. Do vim pa tjetër në Tiranë. Do vim pa tjetër në Tiranë. Distanca që kemi neve me rrugët që u rikonstruktuan tani, me Vlorën është 100 km. Do më thënë një orë e 10 minuta të ndërtojsh një aeroport të ri. Po pse që gjeti Maqedoninë që është çdo qytet afër një aeroport? Asnjë. Sepse neve kemi distanca të shkurtra. Rrugët të themi të drejtën janë bërë edhe po bëhen, pra ndaj nuk e di, nuk ka sens me ndoj që neve kemi atë mundësit ekonomike të një shtetit të vogël me një budget si që përmëndi vetë kërministri është me i vogël se i Cristiano Ronaldos që është me të vërtet për të qesh o për të them që ta shi ne do të bëjmë 2 aeroportet të rritë. Nuk e di, përndi i bëjmë një thirë ta rishikojnë dhe një herë këte gjë të rekonstruktojnë shpejt aeroportin e Rinasit, të bëjnë rrugë të mamë për të shkue për të ardhur. Që u bërë rruga me një kalim atëherë, kur kishtë mundësi fare mirë bësh me 2 kalim. Kjo është vërtet, në fakt, që do ndodhi me Vlorën e Sarandën, nuk është një gjithë tjetër, për Rinasit. Vlorën e Sarandën, më pak se një orë. Janë më pak se një orë. Dhe unë s'ka mundësuar tani, me thënë drejten, nuk ka mundësuar, po nuk e disif, si është Rinasit tani, është ndarë këshu në 2 pjesë edhe ka dhe një pjesë lartë. Ku? Rinasit, si është ndërtesa. Jo, ndërtesa është një kapë që vetë. Pa, ty ka mundësi për të zgjeruar. Unë nuk e di se qëfar konstruksioni ka, mund të ngrijet lartë, anë ku dim, jënë kjera probleme, atë e probleme... E mira do që e të regulloj shërbimi, sepse shërbimi aty lësh shumë për të dëshëruar. Shumë për dëshëruar. Oke, ikim nga Rinasi dhe ndalojmë... Arsye pëse unë doja sot të flisim, ishte për një iri që është largë Shqipërisë për kohë gjatë për ta pyetur si e ka lënë Tiranën. Si e ka gjetur mbasi e ka lënë Tiranën kohë më pas? Sa kohë më pas riktheheni në Tiranë? Unë rikthehem tani mas 14 muajsh, por vitin e kaluar ndejta më pak edhe u mora me ca punët e mia dhe më thënë drejtën nuk i vura re shumë ndryshimeve që janë bërë në Tiranë. Një vit më pas, si është Tirana mbas një vit? Tirana një vit më pas me lokale akoma më luksoze, me vetura akoma më të reja dhe më të moa, gjë që të kryon përshtypjen që
për të huaj që i shikojnë këto, sa ato shikojnë të huajt. Lokalet, veturat që i qarkullojnë, thonë që Shqipëria, kotë thonë që është një vëndi varfër, edhe me nivel të ullet ekonomik. E them pandërojtje, jo në qytetin tim, por edhe në Boston, janë shumë të ralla lokalet që kanë luksin e lokaleve në Tiranë. Plus, ajo që ka qenë gjithnjë, që e kam vuare në gjdo vitë, që lokalet janë plot me njerëz. Këtu, ose ka shumë turista vëndat dhe tuaj, ose njerëzit nuk punojnë. Dyja në arsyet që mund të rinë lokalet plot. Këte le ta shpjegojnë sociologët, ekonomistët shqiptar, që janë edhe jetojnë për ditë këtu, se unë nuk jap dot shpjegim. Ajo që më bëri përshtypje, të mirë që që është rregulluar hyrja në Tiranë me ato kalimet e reja që janë bërë, e vonuar, por të paktën u bërë një rrugë toze. Është bërë një gjë e mirë që të krijon përshtypjen e hyrjeve tamam të një qyteti evropian.